Ramazani është një muaj mëshire i cili bashkon zemrat e njerëzve, bashkon të pasur me të varfrin, bashkon kategoritë të ndryshme të shoqërisë, me një qëllim të vetëm, bindjen dhe adhurimin e krijuesit të gjithësisë. Në vendin tonë ka shumë njerëz që agjërojnë, ato i përkasin kategorive dhe profesioneve të ndryshme, si artist, politikan, polic, futbollist, njerëz të thjeshtë, të njohur dhe të panjohur, të gjithë bashkohen në tryezën e iftarit, pasi edhe vetë besimi islam këtë predikon. Bashkimi në një, sepse përpara Zotit jemi të gjithë të barabartë. Sonde në emisionin Prag Iftari kemi futbollistët e Tiranës, ato kanë agjëruar çdo ditë Ramazanit, edhe pse kanë pasur stërvitje apo ndeshje të caktuara. Duket se situata me ekipin e tyre po shkon gjithçka mirë, pasi janë drejt fitores, por neve sonde do të pyesim se si po i shkon situata me agjërimin. Jemi në Prag Iftari dhe si që shikoni në tavolinë jam me imamin e xhamisë së pazarit, xhamisë Kokonozit, Eriol Haxhiun dhe sigurisht çunat e ekipit të Tiranës. Çuna, faleminderit që erdhët. Faleminderit tuaj të ftesës. Duket se situata me ekipin po shkon mirë, jeni drejt fitores pothuajse apo jo? Shoqëri Zotit, ashtu sikur se edhe Ramazani po shkon drejt fundit, edhe po themi rruga jon drejt titullit është drejt fundit. Gent, keni shumë vite që agjëroni, kur keni filluar për e të parë? Unë personalisht, më sa mbaj mend, që në moshën 10 vjeçare. Për shkak edhe sepse një pjesë e mirë e familjarëve të një agjërojnë, kështu që nuk kisha se si të ndodhte ndryshe. Pra, ndikimi që ka pasur familja ka qenë më si ndikuar shumë të punë. Pra, keni trashëgimin nga familja. Ju jeni nga, me origjinë jeni nga Tirana. Ju keni stërvitje, keni ndeshje vazhdimisht. A keni të vështirë të agjëroni apo e përballoni? Atëherë, çështja jonë është tek rendimenti për tërë, pasi komplet ai aktiviteti jonë përmbledhet te 90 minutësh. Sigurisht që për të qenë edhe realist, nuk jemi 100% te 90 minutësh, por faleminderit Zotit që na e ka lehtësuar disi punën. Jemi zhveshur disi nga presioni i këtyre rezultateve, pasi kemi krijuar edhe një distancë të konsiderueshme me kundërshtarët. Dhe më thënë drejtën, gjejmë në rastin ta falenderojmë të rajnje që na e ka lehtësuar shumë këtë periudhë dhe stërvitjen. Ju kam pështetur, apo nuk kam pas në rastin thotë që kemi një ndeshje të rëndësishme që unës duhet agjëroni sot. Atëherë, për atë është e rëndësishme shumë gjendja shpirtërore e futbollistëve, pasi vetëm në këtë mënyrë mund të shprehemi 100%. Ëh, është qartë. Këtë pyesim pak edhe çuna të tjerë, kur kanë agjëruar për herë të parë, sa vite kanë? Unë në moshën 18 vjeçore, atëherë edhe pa të filluar më fal, domethënë gjatë dimrit, pastaj verës ka qenë domethënë Ramazani i fori im dhe që nga atëherë do të jetë Ramazani. Nuk e ke lënë asnjëherë. Alhamdulillah. Ke pas vështirësi gjatë ndeshjes, gjatë stërvitjeve? Po normalisht, po normal dëshira e madhe dhe që ta gjendje shpirtërore futbollista. Që të bën mundi Ramazani që ajo të bën më së gërzuar dhe me që shumë mirë. Ju bën edhe të jeni të bashkuar apo jo me njëri tjetrin, ta ndjeni akoma më shumë frymën e skuadrës. Normalisht. Shoqëri Zotit edhe tash e kemi edhe grupin e mirë këtë vit edhe kemi qenë gjithë bashkë edhe në mall edhe niftor kemi shkuar shumë bashkë edhe kjo na ka bërë më ndje më shumë Ramazan. Keni dalë niftar me trajnerin, me presidentin, ju ftojnë si funksionon? Se cili kemi pas gati nga një herë me ftu për iftar edhe kemi qenë gjithë bashkë. Sa që kemi arru nërta dhe familje me bëj iftar, jam mërziti qikë, po, dhe se nga i falë. Ju sot sa po jeni këtu nga stërvitja, për njëre nga stërvitja dhe keni ardhë këtu apo jo? Më tërgo pak edhe ju, kur keni filluar për agjërimin për herë të parë? Për mua personalisht është viti i parë që më thëmë dhe që të mbaj Ramazanin komplet. Ma herët e kam mojtë, po jo si këtë vitë. Më thëmë dhe mire ma shumë në këtë fejnë islam dhe më thëmë dhe jo. Këtë vitë ke filluar që ta njëhosh më shumë edhe islamin, apo për mes qonave, besaj? Edhe po, edhe mes për mes qunave, po edhe kështu, normalisht që e dëshira vetë. Që si e një aktivitet, me ta nuk e ndjena dhe atë shumë. Që se ri ma shumë, normalisht që e ki menje pak a shumë të hërshimi, po... A ka për shumë dhe trajnjeri të bëjë lëshime që ju që jeni me agjërim të ju aktivizoj më pak, apo jo, duesh në loje dhe duhet të ishë pa tjeder? Jo, jo, nuk është që ka një diferencë, mas tjeve. As ju nuk e kërkoni një gjëtila, apo jo? Jo, jo. Ma shumë ushqimin apo ojnë?
Kjo është edhe një nga mirësitë e Ramazanit që besimtarit përvohet nga ato nevojat më bazike si ushqimi dhe ujë, edhe sakrifikon për të kuar besnikrinë që ka ndaj Zotit. Edhe i përpjekje për të kontrolluar atë materialin dhe për të lehtësuar nga ana shpirtërore. Ndoshta e ndjen trupi, por ai morali nga ana shpirtërore besimtarit dihet shumë mirë këtë kohë dhe nuk e di a e përjetonin më të vërtet këtë gjatë stërvitjeve, gjatë ndeshjeve, apo është diçka më ndryshe si ndjenjë? Po, normalisht unë e kuptoj shumë mirë edhe ne në stërvitje, po edhe njerëz që janë edhe në përpunë normale, se kam vështirësi si pak ushqimin edhe këtë etjen për ujë, po pa dyshim se kjo është sakrifica që e bëjmë na për Allahun edhe kemi obligim edhe për këtë arsye kur e mendojmë se kemi obligim ndaj Allahut e kemi një falëcimi edhe nuk e çojmë as mendje, kështu që prekalojna shumë mirë edhe lehtë. Ju përveç agjërimit praktikoni edhe namazin apo jo? Po, normalisht këtë kohën e fundit kam filluar më shumë, domethënë unë agjëroj Ramazanin ka 4 vite, po këtë vit e jam kanë më strikt, kështu të themi, edhe namazin kam filluar këtë vit me falë më shumë edhe shpresoj që me lejen e Allahut që të vazhdojnë ashtu edhe ta forcojmë imamin edhe më shumë. A ke vënë ndonjë ndryshim sikur gjërat po të vinë më mirë, si e ndjen domethënë? Shumë e vërtetë është se mbështetjet tek Allahu t'jep pikës pari qetësinë shpirtërore edhe pastaj ato të mirat vinë jam pas në. Imam, a mblidhe shpesh me çunat, përsa i kohë është njëftë çunat? Me çunat kemi i grënë njëftarë bashkë, besoj më shumë është bëse bebë gjente që njëhemi edhe të njëhemi. Edhe është me të vërtet knajsi që kemi çunat që janë edhe sukseshëm në fushën e profesionin e tyre, e mbi gjitha kanë atë këtë anën morale dhe shpirtërore, që është e vështirë ti që sot në shoqërinë tonë. Prandaj unë edhe bisedojnë, po edhe mësoj shumë nga futbolistët dhe shpresoj që sukseset të ashtojnë edhe më shumë atë devotshmërinë edhe shembullin e mirë. Sepse me të vërtetë rinia sot ka nevojë për shembull të mirë, ka nevojë për persona pozitiv dhe njerëz që përcjellin mesazhe pozitive. Unë jam Enor Totre nga Maqedonia, me sfëshorë joj. Ka shumë vite që agjeroj, ka ndoshta 5-6 vite. Kjo është diçka që vjen nga familja, si tha edhe nga Ugenti, me thonë si shef nga ato edhe ashtu mëson. E ke të trashëguar, dhe me thonë, se ke lënë asnjëherë agjerimin apo? Jo, normalisht në pandeshje është pak e vështirë, jemi sinqer, po në stërvitje edhe me ka lecu edhe trenerin edhe kohën e stërvitjes në ka bërë pak ma për tiftarin, dhe me thonë, nuk kemi shumë vështërsim në për stërvitje, ndoshta pak për uj. Ndjehet pak vështirësia për ujin apo jo. Çfarë kuptimi ka për ty, domethënë, ta agjërosh? Domethënë, pse agjëron? Domethënë, ne e kemi obligim me agjëruar, domethënë, si pe Islamit, domethënë, ne kemi patjetër me agjëruar dhe borx ndaj Allahut është. Atë një bukurie e Islamit te shqiptarët se shqiptarët e Islamit kanë pasur një rrugtim që thosh paralel me këtë dhe i kanë ndihmuar shumë që ta ruajnë atë identitetin e tyre në këto treve dhe të mos asimilohen. Edhe prandaj, ajo frymë e Islamit është përvërsuar më shumë po të shqidon edhe në Kosovë edhe në Maqedoni. Ne jemi pak më mrapa të kjo fush, po përvërtisim një shala me punë që të arrim edhe ndoshta i Ramazani që përjetohet në Shkupë, në Tetovë, në Prizrenë, të përjetohet edhe tu në Tiranë të këmë. Inshallah, po, është pak dëllime se këtu edhe Tirana është e madhe dhe ka fejnë ndryshme, për atë fund është ta nuk e ndjenat se për shemë deli jashtë kur është kohë e Ramazan, deli jashtë qef njerëz nga për lokale, kështu po edhe do më thonë unë ku jam atin nga Maqedonia nga Kumanova, apo zë qashtë edhe Enuri nga Tetova, jemi 100% muslimane dhe... Një pjesë mirë e lokale po, dhe shumë bëllë atë. Jeni një pjesë mirë, po ato që janë ana shqiptarë dhe muslimane janë gjithë atë bëllë, do më thonë fillojnë, punojnë vetëm pas iftarit edhe besoj që kjo është ajo arsyeja po dihet më shumë Ramazani, po për këtë arsye besoj që kjo është arsye. Sa i rëndësishëm është besimi, domethënë për ty, pse është kaq e rëndësishme të besosh? Them drejtën, në familjen time nuk ka se e kam trashëguar shumë fen islame, po faleminderimin tek Allahut se kam pasur një shoqëri të mirë që kam mësuar
nga shoqëria edhe edhe e ka marrë nga ato fen, po po do të them besimi, mua më ka dhënë një arsye më të fortë me besu në Zot se kam dje si ta them, po them më shkurtë shqip na shkojna një një lumturi, do të them. Edhe kur një njeri beson Allahun edhe largohet nga shumë gjëra të këqija që janë, po themi të këqija, edhe besimi jep dhe me thonë, si që thadë hoxha, moral njerit jep atë qetësinë shpirtërore, edhe besoj që kjo është, po kjo më shtynë edhe me besu në Allah. Pika kryesore. Mendoj si persona që jeni edhe publik, keni edhe fan, do të sprovoni më shumë nga këto gjëra të ndaluara. Nga tundimi. Po. Nga tundimi, po aty është edhe lezeti kësaj gjëre, sa më shumë, sa më e vështirë të jetë prova, është më madhe edhe shpërbimi. Po. Nëse sa është më madhe është edhe knejësia shpirtërore. Po. Është një ditë shumë interesantë, përse në moment ku thotë kush hapë një rrugë mirë, ka se babi që të hapë atë rrugë, ka shpërbime dhe njerëzve që të ndjekin atë rrugë. Prandaj, pozicionin që keni ju, sa që ka përgjegjësinë e madhe, normalisht ka edhe, sa që ka edhe provën e madhe, normalisht ka edhe shpërbimin e madhe. E vërtetë. Imam, duhet të ndalni pak me ju, dhe më thënë, nga shpjegu pak rëndësin e agjërimit, dhe më thënë, sa rëndësishëm është agjërimin si pas fesë islame, qëfar përfiton individi që agjëron, nga ana shpirtërore, sigurisht? Agjërimi është një adhërim shumë i vjetër, po shikojmë Kur'anin, po ato jo besimtarë është duhet për ju dëtërim agjërimi, si që ishte dëtërim për ata parëgjështë në dërë që të banit të devotshëm. Dhe ka një mështi kaqë të madhe sa që Zoti gjithësisë ja ka bërë detyrim çdo populli. Dobitë e tij janë qoftë shpirtërore, janë qoftë morale, janë qoftë shëndetësore, janë edhe shoqërore, sepse agjërimi e mëson individin që tash të kushtohet ndaj Zotit, të përballojë vështirësitë. Robi, shumica e persona kur sprovohen me etjen, me urinjën, gjëra bazike, themelore, dhe ku mësohet të durojnë dhe këtyre, atërë mësohet që idealet e mëzajt mos i shese për shmime të vokta, të bëhet më i dërushëm, bëhet për sa më i një. Pasaj gjërim është, thot profetja, ali së rrëpës është mburoj, që e mbron robin nga të qisë si dhe të qia. Se në fakt, ne gjërimin kërë e përpërvizojmë, në të quen standarte fetare, temi që besimtarit e privot në rëshimi nga uj, dhe nga mërdhënjet intime për shortore nga koha e imsakut, kur të kohë në marë sabat dhe në kohë në akshamit, por agjërimi është më tepër se kaqë. Që në tota shikojmë në tekstet të njore, profeti Muhammed Alayhi Salam, paqja Zotit qofë një të thotë, kush nuk e praktisë fjallën e kohë dhe punën e të, Zotit s'ka nevojë që ajtë të qëndrojë i jetur dhe i uritur. Ose këshillon në një rast tjetër thotë, kur zioni agjërueshëm qofë dikush sillet keqë, ose fletë keqë, atëherë ju mos ja kthehni me tjetër mëngjes, po thoni që jam agjërueshëm. Kjo e bën besimtarin që edhe në momente të vështira të reagoj me mënyra pozitive, edhe të largoj atë keqën me mënyra të mira, pra e bën më të dërueshëm. Gjithashtu, agjërimi është sebeb, si thua, që një pjesë e mirë njerëzve të lajnë ato veset dhe varësitë që ne bëjmë nga gjërat e ndryshme, për shembull, ka shumë besimtarë që në të kohë lajnë duhanin. Ka shumë besimtarë që në të kohë shpëtojnë nga varësia e kafeinës. Ne e dimë në Shqiptarët i konsumojnë shumë kafe. Ma vjen shumë mirë, s'kam probleme me duhanin, kam përshtypje në vetë. Jo, jo, si lojtar që jam, mësoj sepse dëmton gojarin rendimentin, si kështu. Pra, e ndihmon dhe nga ana shpirtërore. Pastaj e bën edhe më solidar me njerëzit e tjerë. Se duke qenë se dhe ke ushimin për para, ke ujnë për para dhe privosh nga jo, nuk e konsumon do të përhirë Zotit, përfituar knesin dhe shpërblimit e taj. Atëhere, njerën e kuptohet më mirë gjende në njërë të varëfër, që ndoshta aji nuk gjende do të qëpa qëtërojnë në sofrën e tje, dhe përndaj në Ramazan shikojmë shumë punë të cilat e simulojnë besimtarën për bujarin, që është ata kaja e fitri që e vëtë punë të Ramazanit, për të cuar ato mangësit e agjërimit. Edhe kjo jepet para bajramit për gëzuar edhe familjet e varfra të cilët të bëjnë edhe ata bajramin nështu si shduat edhe të kemë fesë në shtëpit e tyre. Shemë këtë kohë jepet zekati. Këtë kohë shtrohet iftari, që në sofrat e iftarit nuk janë vetëm të afërm, por janë besimtarë që vinë nga shtresat ndryshme që kanë statuset të ndryshme ekonomike, shoqërore, edukative,
dhe profeti Muhammed Aleyhi Salatu Selam paqja e Zotit qoftë mbi të stimulon besimtarët të thotë kushton një iftar. Ka se vapin, edhe atyre personave që marrin pjesë në iftar, po paksuar nga shpërdimi i atyre që konsumojnë iftarin. Pra, po të shikojmë në gjithë këto aspekte, agjërimi është një periudhë edukimi shpirtërore 30 ditore, që përgjith një njëri më të mirë, përgjith një besimtar më të mirë, i cili është më afër Zotit, është më afër njerëzve. Dhe një periudhë reflektimi me veten. Në kontekstin shqiptar, imam në xhamin ku ju punoni, a shikoni që dita ditë shtohen njerëzit që afrohen besimit apo edhe që agjërojnë, shtohen më shumë njerëzit që agjërojnë? Kjo në fakt është një nga pyetjet që përballemi shumë dhe sa objektive do të jetë përgjigjja jonë, do të jetë më sa shikoni ju normalisht. Ne shikojmë se ka shumë të rritë të cilët pyesin rreth asaj. Ka shumë të rritë të cilët interesohen dhe kërkojnë sidomos fletushka për të mësuar namazin, për ditën rregullat e agjërimit. Mendoj edhe vëllezërit që janë në këtë tavolin, janë shembull kësaj punë, dikush që ishte një vit, dikush që ishte 4 vjet, dikush që ishte 2 vjet, apo më shumë. Kjo tregon në fjalë se shoqë Zotit, shqiptarët dita ditës po ofron më shumë me besimin, po ofron më shumë atë e cila është më e përshtatshme me natyrën njerëzore. Të ndalim pak me Gentin. Do e pyesja, çfarë rëndësi e ka për ty agjërimi, besimi në Zot, edhe a vjen re që a ke shok që të vinë të kërkojë informacion rreth besimit islam, duke qenë se ke më shumë kohë në besim? Atëherë, për mua personalisht, domethënë besimi është themi lidhja me Zotin. Këtë nuk kuptoj. Dhe është diçka që i buron nga brenda. Është diçka që është pandërmjetësues, sepse ne dimë shumë mirë që ndoshta edhe robët tonë më të afër ka gjë që nuk i themi, por ndërkohë Zotit i themi të gjitha pa filtra, kur i thonë. Dhe sa më fort, domethënë, të jetë lidhja me Zotin, besoj që aq më tepër ndihet i sigurt njeriu në vetvete, duke pasur parasysh edhe shumë gjëra që nuk i japim dot shpjegim në këtë botë. Kështu që unë me thënë drejtën e kam ndier Zotin shumë afër, edhe në momente shumë të vështira, dhe për mua, domethënë, është gjithçka, domethënë që aty nis çdo gjë. Ndërsa për sa i përket lidhjes që kemi me shoqërinë apo jashtë sportit apo jashtë asaj xhamis, po themi, sigurisht që ke pjesa e sportit ka shumë njerëz të cilët nuk agjirojnë, por duke parë edhe shembull që na vijnë nga bota e jashtme, që është një gjë shumë e mirë sepse tërheqin vëmendje. Ka njerëz që janë shumë kurioz të dinë se si funksionon kjo gjë, edhe mundohemi gjithmonë që t'i japim shembull pozitiv, se edhe për t'i lënë të kuptuar që asgjë s'është e pamundur, edhe aq më tepër edhe njerëz të cilët agjirojnë për herë të parë, qoftë edhe futbollistë, qoftë edhe shokëve tan. Edhe më kujtohet një rast që e përmend gjithmonë me hyrje të vërtetës. Tani është shumë e lehtë të themi krahasuar me verën çështja e agjirimit. Ka qenë në lojrat olimpike në 2012-ën, ishte i garuesi 10.000 metrave. Imagjino tash të çelësh iftar në 10 të darkës, edhe shpallësh kampion botën atletik, 10.000 metra. Imagjino se çfarë bën njeriu kur ka besimin në Zot, kur ka Zotin me vetë. Edhe kur ka vullnet për të çuar diskutim, pa diskutim. Aq më tepër edhe rasti i Benzemas nuk ishte i pak atë. Një neshë shumë e rëndësishme, ajo foto e famshme e tre vurma. Edhe ligjërata e famshme e hoxhës atje në sekret, ja vëmë atë formulën për ndeshjen tjetër. Do ta provojmë me pesë vurma dhe do të shohim ato të ketë rezultate. Mirë, jemi në prag të iftarit, një pjesë çunave do largohen sepse kanë angazhimet e tyre, kanë dhënë familjarët të presin dhe me pjesën tjetër do vazhdojmë iftarin. Një mesazh të fundit nga çunat që do largohen. Po Zoti Kur'an thotë unë krijova njerëzit dhe gjëna që të madhurojmë, kështu që ne jemi on këtë tokë, domethënë vetëm të adhurojmë Zotin, pastaj tjera që janë gjona, domethënë sekondore, domethënë. Edhe domethënë këto kisha më thonë, të lidhemi me Zotin, se vetëm aty e kemi qetësinë dhe rahatin. Po duke vetëm gjithë besimtarëve muslimanë mi uroj këtë muaj të shenjtë dhe ju uroj që Allahu t'ju ketë pranuar agjërimin gjithë dhe t'ju ketë pranuar lutjet e tyre dhe t'ju ketë falë nga mëkatet që kanë bërë dhe nga ky muaj gjithë vëllezërit dhe gërmojë dhe muslimane të kenë dalë me mëkatet e shkurtër dhe me agjërim të plotë inshallah. Faleminderit. Unë do ta falenderoj si pas e para hoxhën, më thonë pas taj gjentin edhe nështë edhe apërmendit edhe visarin. Nështë është edhe i ri pak, po me fejnë është pak ma i lidhet. Më thonë, i falenderoj të vlasni që në kanë afru më shumë me islamin që në kanë dimu. Do t'ju falenderoj për ftesën, por edhe e knasësi që jemi gjithmonë bashkë edhe për iftarët.
normalisht që i uroj të gjithëve një agjerim sa më të mirë. Në si është e jona që kemi prezent edhe shpesoj që këtë krimin e ftesës të apëm për të ngrim kupën e kampionatit. Quna faleminderit, kush ka për të larguar, le të vazhdojnë, ne me pjesën tjetër do të qëndrojmë për iftarin. Mirupafshim, selam. Mirupafshim, faleminderit. Kemi mbritur kështu në fund të këtij programi edhe për sot, na janë bashkuar edhe pjesëtarë të tjerë të stafit të ekipit të Tiranës. Do doni të merrim një mesazh të fundit nga ju? Po, për mua ishte hera parë që provoja agjerimin. Kam 11 vite të ekipit Tiranës dhe i shoh fitarët vit pas viti që agjerojnë muajin e Ramazanit. Dhe provova edhe vetë muaj. Në fillim ishte pak e vështirë, po siç është e vështirë për trupin në fillim, mund të them që është më e lehtë për shpirtin vazhdim. Që që ju uroj një muaj të mbarë gjithë besimtarëve dhe ju pranoshin lutet dhe sakrificat që bëjnë. Imam, një mesazh fundit? Mesazhi im është që ndodhemi në 10 ditë në fundit të muajit Ramazanit, ditët më me vlerë. Besimtarët i shtojnë punë të mira, të fokusohen më shumë në adhurime, të qëndrojnë më afër njerëzve nevojtë. Edhe të lutën dhe për ne, dhe uroj që Zoti të apanoj të gjitha adhurime dhe sakrificat që kam bërë në këtë muaj. Gjenë? Në radhë parë, sigurisht që uroj të gjithve agjërim të lehtë dhe të pranuar. Zoti të apanoj lutje, duat, sakrificat edhe mundin, gjithashtu edhe atyre cilët bëjnë të mund ushtrimin e iftarëve, aq më tepër edhe këto 10 ditë të fundit dhe të syfyrëve. Gjithashtu gjithë rastin dhe të falenderoj juve për ftesën që na bët në emër të skuadrës dhe ishte vërtet një eksperiencë shumë e bukur edhe shpresojmë kemi përcjellur mesazhet e duhura që edhe një pjesë tjetër e shoqërisë të cilët ndoshta kanë më me dyshje agjërimin i ftoj që ato ta provojnë pasi përveç se do ndjejnë lehtësi trupore po ashtu fizike po ashtu edhe shpirtërore. Ne ju falenderojmë që ishit pranishëm që morët pjesë në këtë iftar. Faleminderit dhe juve Imam. Gjithashtu ju falenderoj dhe juve që na keni ndjekur përmes televizionit ABC News dhe televizion gjithashtu ju falenderojmë për mbështetjen që na ka dhënë gjatë këtij sezoni. Ky ishte edhe emisioni i fundit. Ju urojmë agjërim të pranuar gjithë besimtarëve musliman dhe bashkë shihemi në programe të tjera.